Pasi që nuk dha efekte të pritshme, qendra për trajtimin e qenve në Ndacag, komuna e Tetovës ka vendosur që vetë të ndërtojnë një qendër. Qendra duhet që pas 6 muajve të lëshohet në përdorim dhe të menaxhohet nga vetë komuna, kurse e njëjta do të ndërtohet në fshatin Falisht. Këtë e ka bërë të ditur kryetari i Këshillit të Komunës së Tetovës, Bekim Mehmeti. Komuna e Tetovës këtë vit ka ndar një buxhet prej 1 milion denarësh për trajtimin e qenve në Ndacag. Një shumë jo e kënaqshme, mirë po që mendoj që do na mundësoje që deri ka muaj 7 të bëjmë trajtimin e duhur, pasi që deri në atë muaj mendojmë që të hapim edhe qendrën tonë ku do t'i trajtojmë këto qendë. Edhe shpresoj se në bashkëpunim me organizata qeveritare dhe me kompani tjera do mundohemi që më ky problem që të angon të komunën të Tetovës të përfundoj përfundimisht këtë vit. Edhe pse kohë më parë ishte hapur një qendër për trajtimin e qenve në Ndacag, megjithatë Tetova asesi të shlirohet nga ky problem i kamotshëm. Qendra ka një kapacitet për përkujdesjen e 20 qenve, për të cilët edhe janë rregulluar 20 bokse, që është e pamjaftueshme. Qendrë mlidhen nga rrugët e qytetit dhe do të vaksinohen, pastrohen dhe do të lëshohen sërish në rrugët e Tetovës pas trajtimit të tyre. Qendra është e paisur përveç bokseve dhe me hapësirë për operimin dhe vaksinimin e tyre. Parashihet që periudha e trajtimit të zgjasë që nga kapja e qenve në Ndacag në rrugët e Tetovës dhe të vazhdojë edhe në ambulant ku do të vaksinohen me vaksina kundër tërbimit. Ndërsa ata që janë të infektuar do të eliminohen. Projekti në fjalë ka kushtuar rreth 500.000 denar, por këta mjete nuk mjaftojnë që të gjithë qenë të rrugëve të Tetovës të trajtohen.